Darden Ismailin. Për lehtësi e fillojmë me Veselin dhe pastaj kalojmë pyetjet për Ismailin. Faleminderit. Kuptova që jam pritshmëri duke nisur nga ndeshja me Turqinë dhe më pas me Andorrën. Çfarë prisni nga kjo ndeshje? A do të merrni 3 pika? 3 pika, nuk di. Mundohemi sa më mirë për mi marrë 3 pikat mas pari kundër Turqisë, se besoj se koncentrohemi ndeshje mbas ndeshje, edhe qëllimi është fitoria, domethënë, po e dim se ndeshja parë është shumë e rëndësishme për me fillu mirë këtë fazë, edhe shpresojmë dhe besojmë se mund të jemi shumë pozitiv për këtë ndeshje dhe provojmë të fitojmë me gjitha mundësitë që kemi. Vini nga një formë mjaft e mirë dhe formacioni keni qenë rregullar në Empoli. Prisni që të jeni që nga minuta e parë? Jo, nuk e pres, domethënë jam nga minuta e parë, vetëm vi këto dhe jam disponim trajnerit, nëse vendos trajnerit të më fut në formacion mirë, nëse vendos ndryshe, s'ka problem për mua, po si ke thonë edhe te ndi veten shumë mirë, se kam luajtur rregullisht me Empolin, i kam bërë disa paraqitje të mira, edhe kisha pas dëshirë normal ta ndihmoj ekipin, po për ato vendos trajneri, domethënë unë këtu jam për me punu për kombëtarën edhe ai i merr vendimet. Në çfarë pozicioni ndjehesh ti më mirë në ndërmjetës? Besoj se kemi pa gjithë se ndjem më mirë në qendër mbrojtës, po kam edhe mundësinë të luaj në krah, për mua nuk ka problem. Ndjem mirë edhe aty. Jam në dispozicion trajnerit, nëse vendos ai të më fut në krah, s'ka problem për mua. Jam i sigurt se muj me ndihmu ekipin edhe në pozicione tjera. Nëse vendos të më fut në qendër mbrojtës, e di se më të mirë nga unë muj me dhënë aty. Ndryshon ndeshja ndaj Turqisë me atë ndaj Skocisë, do të fillojmë sërish në Shkodër, megjithatë çfarë do të bëni ndryshe këtij? Ndryshe provojmë të fitojmë normal. I kemi bë disa gabime edhe mundohemi t'i përmirësojmë ato gabime, mos mi përsërit edhe një herë. Edhe kur gjo, vetëm është një ndeshje komplet ndryshe Turqia ndaj Skocisë. Shohim sonte kemi mbledhje edhe studiojmë edhe kundërshtarin, besoj. Kemi në presë një ndeshje të rëndësishme, janë fillim të eliminatorëve, fillimisht në Turqinë dhe më pas Ballkani një kundërshtar shumë të fortë, që është Turqia dhe Islanda, pa marrë parasysh edhe Francën që është shumë gjasë në këtë kohë. Për mënyrën si përgatisim këto ndeshje, domethënë ne jemi shumë të koncentruar. Dojmë të punojmë si grup, edhe të ndihmojmë njërin tjetrin, domethënë në fushë edhe jashtë fushës. Edhe ai është qëllimi i parë, besoj se është shumë i rëndësishëm për me mujt me bë prestacione të mira. Pastaj ka mundësi të kalon Shqipënia, besoj se ka mundësi, se asgjë nuk është e pamundshme. E marr mend se Shqipëria e ka mujt Francën më para, e ka mujt edhe Turqinë, isha edhe unë aty. Islanda ka marrë pjesë në Evropian edhe në botënor, e dim ne se është një skuadër shumë e fortë, po nëse jemi, se me thonë, skuadër e mirë, nuk besoj se do e kalojmë grupin. Duhet me bë diçka më shumë, edhe atë mundësi për me bë diçka më shumë besoj se kemi me kualitetet tona edhe me shpirt të grupit. Edhe shpresoj se kemi mundësi edhe me arrit këtë shpirt të grupit, dhe me thonë të jemi bashkë edhe pastaj kemi shansa për me kalu grupin. Po. Në drejtimin e ekipit Panucci, ekipi kombëtar ka hasur një krizë le të themi. Ne dimë se tashmë është momenti për të dalë nga kjo krizë, të luajë fillimisht në Turqi dhe të marrë reprezentimin Andorrë. E ka këtë krizë. Ose është gati ekipi kombëtar që ta kalojë këtë krizë, le të themi. Janë bërë eksperimente deri tani pa punë. Tashmë ka ardhur momenti që edhe ne të shohim dhe të shohim një kombëtar të vërtetë. Ka prova.
Për prova, për eksperimente, besoj se agjo e ki vendos ti, po për eksperimente, për prova nuk jam unë përgjith për këto sene. Ne si lojtarë japim gjithmonë maksimum në fush, edhe normal ka ardhur momenti shumë i rëndësishëm për me provu, me kalu këtë grup, edhe me dhënë maksimumin. Kemi pas krizë me rezultate, okej, po me paraqitje besoj se jemi kom paka shumë në nivellet e kundërshtarëve. Disa epizode na kanë dyshu. Dhe si kam thonë më përpara, besoj se me mujt mi përmirësu gabimet edhe mi mësu nga ata, kemi mundësi të bëjmë një grup, një fazë të mirë edhe pse jo me kalu grupin edhe me shku në Evropian. Cili do parësi është atmosfera në këndeshjes në Turqi, ka dhe polemikat në Lilian, ishte dhe një jashtë strafoshës, a është në harmoni plot grupi përpara së ndeshjes? Po, harmonia është e mirë, do me thonë krizat për ato lojtarë ne nuk është se i diskutojmë ose flasim për to. Normal si cili lojtar i ka mendimet e veta, po çdo kush se vjen kombëtare, kur t'jemi këtu ne nuk mendojmë për arsyet pse vjen njëri, pse nuk vjen tjetri. Domethënë ato janë arsye personale. Ne si grup duhet të koncentrohemi në grupin ton, edhe ta marrim harmoninë si ke thonë ti. Për moment harmonia është shumë e mirë. Jemi shumë, si më thonë, presim këtë ndeshje me shumë dëshirë, me shumë vullnet. Ta luajmë se cili nga ne e dinë se është një ndeshje shumë e rëndësishme për me fillu mirë. Dhe këto detajet, problemet e tjera i lajmë anash se nuk janë gjëna ku mundem ne të bëjmë diçka, dhe me thonë. Janë gjëna personale, për ne është qëllimi i parë ta shikojmë grupin edhe shpirtin e grupit, jo problemet personale si ka çdo kush. Sulmi në Turqi. I konsideroj si një sulm i mirë, i fortë, po jo diçka të jashtëzakonshëm ose special. Personalisht kam luajtur edhe me kundër sulm më të fortë, po si ekip duhet të respektohet Turqia, po nuk është se duhet të kem frikë nga Turqia, se edhe ne kemi një sulm të mirë, edhe kemi lojtar të mirë. Po si kam thënë personalisht, i respektoj, po nuk është se janë Messi ose Ronaldo. Kanë kualitet, duhet të studiojmë mirë për mos mi lënë mi shpreh ato kualitete, edhe pastaj duhet ta bëjmë edhe ne lojën tonë edhe t'i kallëzojmë edhe ne kualitetet tona.